që i dërguari i Zotit e pyeste Umerin radhiyallahu anhu çfarë the. Pra me aq zë të ulët ai fliste sa e pyeste çfarë the Umer. Mirë po ka ndodhur që dy sahabi të nderuar, ndër më të mëdhenjtë e sahabive, ato që i ka emërtuar pejgamberi alayhi salatu wasalam zotërit e të moshuarve të xhennetit, Abu Bekri dhe Umeri radhiyallahu anhu, në një takim që i patën ardhur të dërguarit të Zotit, një delegacion, ndër të tjera lipsej që të emëronte një përfaqësues në këtë delegacion, një emisar, dhe propozon Abu Bekri radhiyallahu anhu një emër, ndërkohë që Umeri radhiyallahu anhu propozon një emër të dytë. Duke qenë se në fund ditës ishin njerëz, Abu Bekri radhiyallahu anhu e ngren zërin dhe i thot: "O Umer", pra si zhduket në ato kohë mund të kishin fërkime me njëri tjetrin, i thot: "O Umer, nëpërmjet këtij veprimi nuk don të tregosh vetëm se kundërshtimin, pra dëshiron të kundërshtosh mua, pra e rëndësishme është të thuash të kundërtën e asaj që unë them." Ndërkohë që Umeri radhiyallahu anhu i pohon dhe i thotë që nuk ishte ky qëllimi im, mirë po në diskutimin e tyre në prezencë të dërguarit të Zotit u ngritën zërat. Pra diskutimi ishte me njëri tjetrin, jo me pejgamberin, por pejgamberi alayhis salam ishte prezent, ndaj dhe Zoti shpalli mos e ngrini zërin mbi zërin e pejgamberit. Thot Umeri radhiyallahu anhu pasi është shpall ky ajet kuranor, thotë i dërguari i Zotit: "Nuk do të flas më, pra dhe nuk do të flas në prezencë tënde, vetëm se si njeriu i cili po i flet dikujt në vesh." Dhe ka patur thot shumë raste pas kësaj ngjarje, pas kësaj ndodhie, që i dërguari i Zotit e pyeste Umerin radhiyallahu anhu çfarë the. Pra me aq zë të ulët ai fliste sa e pyeste çfarë the Umer.